natyrisht që sot mund të ndalim tek zgjidhjet e fundit. Kemi një rast të gazetare që le kanë dhënë opinionin, ende nuk kemi një konkluzion policie, por mbi të gjitha kemi një familje të dhënuar. Veç kësaj kemi në Tiranë në shtyrën e kantierit të ndërtimit mbi 60% janë rritur lejet e ndërtimit, por kemi edhe një emision të ri të kryeministrit, për të përgjigjur direkt në televizionin e tij. Kam në studio kryetarin e Partisë Ballë Kombëtare Demokratë Zotin Arthur Rossi, më shëndet në studio. Kam në studio avokatin e nderuar Bart Duraku, më shëndet në studio. Unë do ta dënë shkise për vakti, nuk e di që ndodhi, po edhe Ama, edhe Gjukatë e Lartë, kanë bërë deklarata për nëmbrojtje të një gazetare, cila ishtë dënuar shpia babaj kësaj. Dhe i kutë duhet shkoj diskutimi kësa qështë, si mas të. Po, unë gjykoj që në parim, jo vetëm për gazetarët, po për çdo qytetar, duhet mbrojtur drejtat edhe përparësit e të drejtës për të jetuar për çdo individ të këtij vendi. Kështu që në këtë kontekst, pastaj shprehet gjykata, shprehen institucionet të tjera, kjo pastaj varet nga përgjegjësitë që ato marrin në raport me të drejtën e qytetarit. Edhe ne nuk mund të gjykojmë se si vepron një institucion, gjykatën e shoh ndoshta jashtë vendit, jashtë kontekstit, por në tërësi politika duhet të jetë e vëmendshme sepse deri dje gazetarët kanë qenë të dhunuar nëpërmjet rrahjeve të ndryshme, nëpërmjet dhunës fizike kështu të drejtë për drejtë, por jo deri tje plumbi. Është një kërcënim që jo më shumë shpreh rreziku ndaj gazetarëve të duruar se sa shpreh rrezikshmërinë e çdo qytetari në vend. Më mirë tregoni të duruar, presim komision e policisë sa mos marrin çështjet dhe pastaj ta analizojmë apo të lëshojmë të gjithë sikur mezi kemi pritur se ne kemi shëmbyer Tiranën me këtë formë duke energjuar mendin nga e vërtetë. Po durimi duhet bërë, fakt edhe janë institucione që duhet flasin sepse këtë bëjmë ne. Çdo gjë ne e kthejmë politikisht edhe brenda disa sekondave merrem vendime të papjekura edhe shfaqje para publikut. Kështu që unë do të thosha që këto shfaqje duhet të jenë më të frenuara, institucionet aty janë, problemi nuk mbyllet as me deklarata, mbyllet me vendime për të vendime institucionesh për të mos patur ngjarje të tilla, por jo me deklaratat kemi parë që sa kanë quar askund, pra na ne jemi një mishë ma shku, sepse gjithë rapojnë për dhënë deklarata, pra qarë bëjnë këto deklarata? Japin një farmyre gjykime subjektive rrëth ngjarjes. Unë do të thosha që janë të nëzituar deklaratat politike, me gjithë dhe është në përgjithsinë e çdo kujt që i bën. Pra, përderi se ka autor deklarata, ne e s'kem të. Nuk e di si mendon ju e nderuar avokat? Në opinionin tim, gjarja normal që është shumë e rëndë, sensibilizimin si nga ana e politikës në tërsi dhe institucionëve që përmendët, si që është dhe gjukata dhe unioni i gazetarëve. Jo, unioni i gazetarëve të rëndë, pa ama, kjo që regulon. Gjithë se si du të marë më shumë si sensibilizim dhe si... A, qa, kështë që një më mirë të reagoj, se sa tjetë e fjesë. Absolutisht, siguraj e që mund të shërbej gazetarëve të tjerë, ose punës tyre fisnike që bëjnë në teren apo në studi apo kudo që shpalosin të mirën e tyre, por rasti duhet, është për të dënuar, duhet dënuar dhe kam besim që janë instancat që mund të zbarë dhe të zbuloj, por një gjë më bënë habi pak në këtë lloj meselje, publikimi në vones i ngjarjes. Nga ora, ka ndonë në orën 3, familia ka lemruar në orën 7 policin, dhe policia në orën 13 e ka për publikin. Që do të tëtë, për te kësaj... Sot e lejtë vangira nga zirë. Për te zhurë më zmave që njëri mundohet të bëhat më partizanë zë tjetëri, ideja është se publikimin e vones nuk është me kam të mbarë drejtë për zbulim. Që do të tëtë, një nxarja ka që e rëndë, fshehë, e mbartur në fshetësi për orë të tëra,
nuk më jep përshtypje që mund të kemi një zbulim. Do thotë ka filluar manipulimi pa u shfaqur. Absolutisht. Vetë sa kemi një falënderim të gazetarës për ministrin e Brendshëm për këtë. Kemi shpresë. Po ta shikojmë, po ta marrim si model gazetarës, si modeli Atanodës, modeli Klodian Alalës, të cilët janë zonës atë njerëzit të prokurorisë dhe ka punuar me një burim. Si do të përmë në gazetarë, që do të korrigjojmë, zotë e tu? Gazetarë duhet bëjnë punë e gazetarë dhe jo, jo thjesht zëdhënësa të zëdhënës. Nuk është puna se janë zëdhënësa të së drejtës, një fanurë të prokurorisë, ose të pjesë, janë zëdhënësa emocional të prokurorisë. Ky është ajo që ata duhet të korrigjojnë e vërtetë. Bënë pasionat, pasionat dhe flasin atë thështi se janë prokurorë, pasaj. Jo, prokuror, kjo gazetarja për rritë së vëtjetës prokuror e ishte. Dhe në kishtë të ndonë... Unë përshka këtë momentit nuk duha që të shikoj, por që duha të respektojnë dhe si gazetarë, si pjesë e shtypit, dhe pastaj korektimet janë pjesë të gjdo kush e ka të karierës personale, apo të... Absolutisht, është. Nuk e di se si do duhet ta kalojmë këtë ne që të bëjmë prokuror ose të zonë sa thjesht prokurorisë me gazetarë? Sepse ti avokat, ti e shikon, se sa punë prishim ose më ndreqim me gazetarë. Atëherë, në disa raste, në temat të rëndësishme, që trajtohen apo i marit si të investiguara, normalisht që kemi edhe këto linjat tytësore që janë qokat që u bëjmë prokuror të ndryshëm gazetarëve të ndryshëm, investigatorëve të ndryshëm, por... Por nuk që investigim të rishtë e prokuroria, investigim është, më thua mua ti zoti kryetar apo ti zoti avukat, cila gazetë dha shpin ku banon dhe në Tiranë Agron Xhafa? Cili gazetar guxoj dhe dha çfarë aktiviteti kishte Agron Xhafa në Vlorë? Ne nuk kemi investigim në Shqipëri, ne kemi thjesht zëdhënje prokurorie. Absolutisht. Tash në se para sa dish një kolegu i Lalës, po ndisha me në kurështë se tan hoxha është person që të do ndjekësh në kurështë. Po, përvetë është dhjën se presupozohet se ka informacion qoftë nga organi. Po, kur kanë ka që informacion qërëm, zbulojnë se kushtë që lojë Klodi Lalën. Na janë investigatorë këta. Se këta kanë investiguar gjithë krimet e Shqipërisë. Problemi është se edhe kërstimi që është bërë familjes Lala dhe gazetarës në fjalë, nështë të djetë mesaj edhe për këta që dhe të thotë që në të rast është prekur në një tri për kuqe që presupozohet që ata du të majnë i bënë kujdes dhe kjo është mesaj i qartë du të lexuar gazetarët në fjalë që janë në teren kryesisht me ose pa mbështetjen e mbajtësve të dosjeve. Më thua një gazetar investigativ që punon në një televizion të djatë. Gjithë gazetarët që quajmë vetë investigativ punojnë në televizionin shtetëror. Më thuaj mua ti çfarë ka gjetur Atanodës, se ka vajtur një soj si Sami Tahiri, ka bërë filmime dhe ka dalë parcelat e kanabisit. Nuk e di si mendon atë. Ne sot do të vëmë pozitë si. Sigurisht, sepse kur flasim për emrat për rreth ja, o mini. Nuk në parim dua të them që gjithë sistemi politiko shoqëror në Shqipëri është i kapur. Është pjesë e politikës së Shqipërisë. Po sigurisht, absolutisht. Siç kemi oligarkët në ekonomi, kemi oligarkët në politikë. Edhe oligarkët në politikë janë dy parti të mëdha, politikë së vërtetës. Mbas së 3-4, ndoshta që janë pjesë që kanë kapur sistemin, sepse kush i numëron votat 2 apo 3 apo 4 parti? Kush kontrollon informacionin? Kush i ka mediat? Kush kontrollon nëpërmjet të ligjit të zgjerit që kanë bërë që të jetë vetëm PS-ja atje këtu pjesë luanë që çan bëjnë. Absolutisht, nuk ka një nuk kemi një kod garues, mase do mirë në rastin për të folur. Për të garuar, po kemi thjesht një rregull të fortë që anon peshorja në një moment apo në një tjetër sipas situatës së momentit. Nuk është se kemi ne për të vendosur vërtet një paritet midis palëve. Kështu që në këtë kontekst oligarkët kontrollojnë çdo gjë. Edhe janë vasalitete pasaj në tërsi. Gjithë media është një pjesë e vasalitetit, gjithë pronarët e media. Për shumë, para disa ditësh, ambasada amerikane nuk lejoi një nga pronarët e media, për të shkuar në Bashkuat e Amerikës. Çfarë do të thotë kjo? Unë nuk duhet të kaloj për ta interpretuar, po thjesht për të parë që
Përderisa nuk shkon Shtetet Bashkuara të Amerikës, do të thotë që një lloj vetimi duhet të fillojë, mbas drejtësisë duhet të fillojë edhe tek media, tek politika, pra gjithë shoqëria shqiptare. Kemi një të thuash pseudo-demokraci, nuk kemi një shoqëri që ka hedhur bazat, ne jemi mbrapa Kosovës, në hedhjen e mënyrës se si funksionon shteti. Kështu që këtu mbaron çdo gjë. Përderisa kemi vetëm thashë themet, janë ngritur në sistem, qoftë me aksionet e opozitës, janë ngritur në sistem thashë themet, qoftë me aksionet e qeverisjes, pra qeverisit në thashë them, bëhet opozit në thashë themet. Jemi në një, dhe prandaj opinioni publik është i mpirë, ka humbur besimin, prandaj kemi nga këto gjëra që i shikojmë, janë të denja vetëm për filma, për të ndjekur në përmjet filmave, edhe si duket modeli i konfliktit që japin filmat turk, e këtu në janë këthyre të ashi në... Nuk gjithë me ndonë në avokati, që avokati ishte më kompetent për këtë, është zgjatimi politikës dhe media në Shqipëri? Absolutisht, politika ka pjesën e saj, ose më sa kontrolin e saj, mbi këtë pjesë. E përdor gazetarinë politike? Absolutisht, pra nuk mund të bën edhe adverbën edhe shurdën. Ne i dim gjithë për velurit, i dim gjithë goditurit, i dim gjithë për uajtur, dhe i dim edhe ata që kanë përfunduar duke mos u përdorur pa punë. Kështu që në këtë kontekst, politika është, ndjikoj si pa politikë, edhe gazetarët. Dhe gazetarët nuk qëndrojnë në kam. Me që jemi këtu tek, me që me nga tëmove, zotë i Artur, zotë i Quci tha që këtë i zelonë në gjyshon, këmë rëndë dhe akorë, dhe ju partit e vogla, përso se dojnë shëmbekë. Nuk e di se gjikon të deklaratë të kryetari të Komisionit të Reformës Gjithon. Po, unë do të lidhë me deklaratë në djeshme të kryetari të opozitës, të zotit Basha, e cila për hirtë së vërtetës ka qenë një bashkëbisedim me përmbajtje me gazetarë, por problemi është ka qenë dyzimi një fanë në deklaratet e ti, pra do të kemi dy fushve primesh, atë të kartës politike dhe një fanë të presionit popullor, ose emocioni qytetar për të dalë nga këtë qeverisje. Kam rezerva në këtë drejtim, sepse mendoja që sezoni i rritë, themi, ose shtatori, do të fillon dhe me mbledhjen e gjithë opozitës, gjithë faktorëve opozitar, dhe pasaj të harin një konkludim se si do të ndiqej strategjia për të bërë opozitën deri në zgjedhjet që vijnë, pra për zgjedhjet e përgjithshme, ka fjalën, duke i neglizhuar administrimin të quash të zgjedhjeve vendore. Mi po, problemi këtu kryesor është problemi kodit. Opozita një farë mënyre, në mënyrë të heshtur, ka një dakordësi me majorancën për çështjen e kodit, sepse nuk sjell asnjë objeksion mbi kodin, mënyrën se si duhet vendosen e drejta e votës qytetare. Deri më sot, në mënyrë absolute, nuk kemi parë të drejtë qytetare, të drejtë vote, pra kur themi të drejtë vote, vota duhet të jetë e lirë. Dhe që tjetë vota e lirë, janë disa shtylla kryesore, pra për t'ju drejtuar moralit të ati që garon në zgjedhje në tregun politik, pra çdo deputeti duhet të ketë Monika Kërmadhi Usman pyet ti asdije nga gazetarët që do të ketë lista të hapura dhe konkurrim direkt. Pra këta do përsëri do të kemi një ka këtu pra gjithë opozita në këtë mënyrë përderisa thotë që ne nuk pranojmë të bëjmë kod zgjedhor, kjo ka qenë deklarata dje zotë Bashë, nuk pranojmë mbase pse jo dhe të mos bëjmë zgjedhje, nëse ne nuk ndajmë këtë qeveri nga krimi. Pra, në këtë mënyrë, kjo është edhe presion. Po çdo thotë kjo? Kjo do të thotë që ne deri në nëntor apo në dhjetor do të shkojmë me presione. Dhe pastaj këto presione derivojnë vetëm në një pikë vetme. Çfarë është ajo pikë vetme? Për mua do të jetë vota e lirë e qytetarëve për ta instaluar një herë për gjithmonë për të parë të ardhmen e shqiptarëve, jo thjesht për të ardhur në pushtet. Kjo gjë nuk e shoh që të ndodhi, duket sikundër gjithë opozita ka një vazhdimësi edhe të bërjes së opozitës. Po të thjesht shtatorë, se opozita ka thënë që në shtatorë ne do të bëjmë. U dukshë nga deklaratat e djeshme, unë me intuita deklaratat e djeshme, po një herë kodi do të çojë deri në dhjetor, pastaj do bëhemi dakord për 2-3 gjëra ke kodi edhe do të kaloj. Pra ne nuk do bëjmë një armim,
një marrëveshje të pjesme, për emocionet e përfitimeve që sjellin, që vjen nga përfitimet e momentit të dy forcave të dha politike, nuk do kemi një kohë zgjedhor për ta bërë një herë për gjithmonë siç është në gjithë botën, domethënë. Pra, këtu nuk kemi liri vote. Në çfarë vendi të botës kemi partitë të mëdha, vendosin dy parti se çfarë bëhet. Po nuk janë pronare të mendimit shqiptarëve. Sido që të jetë, problemi këtu e djatha, duhet vinë pushtetëve, duhet stimuloj lirin e votës. Dhe kjo është përgjegjësia e kësaj opozite me dronë. Në qoftë se ne nuk harrim të bëjmë këtë, unë shikoj me taktikat të shkuarës, pra ne kemi, në njerë më duket si kur leadership i PD-s nuk ka ndryshuar me një loj, në një formë, po të jemi sinqerë. Pra ka një vazhdimësi të mënyra dhe se si bëjmë. Dhe mënyrë intuitive të vjenë mëndi edhe hapat e tjerë do të shkojmë. Ne do të shkojmë me një kod zgjedhor, do të bëjmë një presion, dhe do shkojmë një kod zgjedhor prapë të cunguar, që sërish do themi që shikot, zgjedhjet ne thamë që nuk u bën të drejta, prandaj ato sërish u vodhën, edhe sigurisht do të mbazim zgjedhjet lokale, nuk më vjen, jam jashtëzakonisht i shqetësuar, sinqerisht i shqetësuar, sepse kur themi për opozit, unë jam vërtet në opozit, zoti Bejdo. Nuk kam të drejtë bëj një projekt, nuk kam të drejtë të bëj një... Pra, do të thotë që njerëzit që janë të ndershëm, janë realisht në opozit. Dhe nuk e durojnë do të vazhdimësin e kësaj qeverisje. Mirë, opozita nuk mbledh këtë kapital politik, që është shumë i vlefshëm. Për të, po, për edhe për të ardhmen e shqiptare. Duhet parë për të ardhmen e shqiptare, tu. Nuk duhet parë, bëhem unë apo s'bëhem kryeministër. A vej unë një gur kilometrik në këtë demokracinë e Shqipërisë, për të ardhmen e Shqipërisë, dhe kjo çfarë? Kjo është analizimi i votës lirë. Ka i detyrë, në qofse opozita bën këtë. Shiko, çfarë besimi mund të kemi nesër ne, me një qeverisje të majoratës së nesërme, që mund të jetë opozitë e sotshme, kur themi që opozita thotë që ne do të stimulojmë rregullat e tregut lirë, ekonomikave. Po si mund të stimulojmë rregullat e, si mund të besohet kjo, kur nuk kemi rregulla të tregut lirë politik, pra kur ne nuk kemi shanset barabarta për gjitha partit politike, më për një individ, që nesër do të kryo, në Itali u kryoa Cinque Stella, si garoj, pra shalë të kodë gjithë, nuk do në që kodë gjithë, gjithë do të thotë për një jurist. Ja, për është të kalem të kodë zgjedhor, shtatori do të shifet më shumë së nxarje për te i kodit. Ne të e ndoqem kryetarin e opozitës, liderin e PD-s, i cili në fakt zgjoj edhe ata shumë nga shqiptarët për tas, që kishin një dyshim që mund të kemi një marrëveshje në ujë apo në. A qartë, ai dje i mbyllë këtë punë. Ne dje, ai foli qartë. S'ka nevojë, shikoj, lideri i opozitës nuk ka nevojë të thotë bëj as bëj marrëveshje beto, se këto janë çuta si fare. Do janë duket ndonjëherë sikur jo, kishte lideri i opozitës nuk mund të thotë, shikoj, duket nga veprimi i lideri i opozitës, nuk ka nevojë të thotë bëj marrëveshje. Nuk kjo që bëj marrëveshje do të thotë se të ka shkuar mendja për të bërë marrëveshje. Po unë nuk më shkon me fjalë. Ishte futur në kafenë, jo ishte futur në kafenë të politikëve sa kanë të çfarë. Lideri i opozitës nuk merret nga tashat e tyre, shikoj. Lideri i opozitës është institucion. Është 50% e besimit shqiptarëve. Janë veprimet që bëjnë. Kush është strategji i opozitës? Do bëj këtë veprim 1 2 3 4. Nga veprimet që ti bën, dukesh që pasaj që ti nuk bashkëpunon. Nëse ti nuk ke opsione, se çfarë do të bësh? Atëherë thua që unë nuk do të bashkëpunoj, kujt i mushet mendja që s'do të bashkëpunoj? Pra, kjo ka një pikpyetje të madhe. Qartë, ja le ta shprehim këtë gjë. Ti je shtjetër, kam ta bëjmë çik edhe të përbashkëte. Pjesa e bashës, se doli dje në konferencën e bashkëpunimit, ishte për të qartësuar gjithë ata pesimistët apo optimistët e të majtës, kryesisht që kërkojnë për të bërë amnistinë e tyre në skandalet e shumta, do thotë, po bën një qeverisje me bazë zgjerë, dhe ne jemi më komod se vim duke u harruar gjithçka që ka ndodhur deri sot, dhe në një ditë të afërt të zgjedhjeve do hym ne si pastër dhe këta me ne. Që do thotë kjo teori ra. Kjo tezë paktën paragjithë shqiptare bëri të qartë që nuk do ketë asnjë lloj marrëveshje, asnjë lloj bashkëpunimi. Tashi tek pjesa e kodit elektoral. Kodi elektoral nuk është absolutisht nuk është favorizuar sidomos për partitë e vogla.
Do të kalim të zgjedhja direkte. Në partitë popullore, thjesht me votën e lirë. Jo, pastaj kush merret me votën e popullore? Jo, cënohen kryesisht partitë e vogla, sepse me çka parti çdo. Sigur se koncepti, po dakord. Dhe partit kur futen në garë, nuk ka parti të mëdha edhe të vogla. Kush e di se një parti e vogël, Cipras për shembull, vjen ai parti e vogël, apo? Pse u bë parti e madhe? Pra, nuk vendosim këtë në mënyrë taksative. Jemi në dy realitete. Janë zgjerit që vendosin, është gara që vendosin. Jemi në dy realitete të ndryshme. Të krahasojmë Ciprasin me realitetin shqiptar, sikur nuk është kohë. Kemi votë orientuar. Me Kazakistanin do ta agresojmë vendin, do të ngjelin prapë me Afganistan. Aty afër, Albanistani i themi në gjuhën e opozitës. Sepse s'besoj se Ciprasi ka një gërsi të kanabizuar apo ka një gërsi të skandalit me liraj. Pastaj se si vota e lirëve duke pastruar këto element, që është ku do të optimist të formimi i politikës së zgjoshës, nuk ka ta gë lider opozitës të bëjë marrëveshje në emër të gjithë opozitës. E përjashtoi rastin çata. Ka njerëz dash me linjë. Sigurisht, pra, sigurisht. Është për mua taktikisht është nuk shpreh vetë lideri thotë unë do të bëj këtë hap, 1, 2, 3, 4. Dhe vetë logjika e qytetarëve shikon që ato hapa shkojnë ndesh me qendrim me mosmarrveshjen, në një mënyrë shprehin mosmarrveshjen e majorancës. Pra nuk është të thënë që unë ta them, ta thotë drejt për drejt. Sepse ajo drejt për drejt, zoti Bejdo nuk e humbi atë besimin, e humbi nga çata kjo është. Avokat, unë është prapë herë të flasim. Por shtator që opozita do e në front. Do në përcaktoj shtatori, do në përcaktoj edhe muajtarë. Trenin se si do orientohet, vagonat se si do ecin, ndërtimin e cilës anë. Do kemi një opozit radikale, apo një opozit... Ja mu, do një që dje, opozita do tjetë plani politik, dhe plani radikal, një falimë. Pra ka një dyzim. Kishte përmbajtje dje konferenca, thashë. Po ka një dyzim. Dhe kur je dyzuar, nuk je i vendosur. Ky është problemi i opozitës. Pra, unë në këtë segment kohe, që unë marrë këtë vendim, do të veproj, do të jemi vendosur për këtë vendim që marrë. Pra, në qofë se unë do të them që do të bëj një politikë radikale, nuk do të ndajmë radikalizmi deri sa të harrej të mjetët politike. Pra, mas pjesë radikale vjen ke mjetët politike. Në qofë se në themi që këtej do të shkojmë në parlament, do të vazhdojmë me mjetët politike, nga ana tjetër do vazhdojmë me mjetët radikale, këtë gjëre e kemë provuar që nuk funksionon. Shtëngo dhe liro, nuk besoj që funksionon. Sigurisht që politika mund tjetë tango, po më shumë i përket pjesë diplomatike, në Shqipëri nuk funksionon. Këtë tango në politikë. Me gjitha të, unë me që ne vim afër zgjereve, sigurisht që rezervat e mija vin duke u zvogluar dhe duke, sepse vin dhe zgjereve dhe nuk mund të dal jashtë frymës së opozitës edhe të liderit opozitës. Por që me që jemi ende, që në fillim, duhet të themi Basha, një kërë. Basha, po bërë një marveshje të re, ato më vëqit e presion vetën si lideri opozitës së bjasë. Ska lidi, këto janë pasen. Ajo e qadës është rast për jashtimor nga të ishtë një ndërkomtarë. Po, shiko, ne nuk shqiptarët, nuk mund të presin se po bëri Basha një marveshje të re, ajo me të karierën e ti politike. Shqiptarët kanë jetë në tyre, ne kemi jetën tonë. Nuk, jeta e shqiptarëve, vërtet lidhet me jetën e liderit, me karierën e liderit. Edhe, por, gjithë kush kujdeset për jetën e ti, dhe nuk i intereson karriera e liderit shqiptarëve. Pra, ky është koncepti. Kështu që në këtë kontekst, ne nuk duhet shojmë, a vazhdo karriera e Zotit Basha, apo jo? Ne themi që karriera e Zotit Basha duhet jetë në përputhje me interesin e qytetarëve dhe ka mundësi për qenë e ti, dhe pse të mos jetë. Pra, logjika është të diskutojmë që kjo gjë të përputhet me qytetarët. Në të sigurisht, po pse nuk kemi ngritur ne? Sigur, problemi është kjo që sigurisht, këtë qeveri se nuk e duron më dot njëri. Ekonomia është e rënuar për çdo qytetar. Të gjithë njerëzit e kuptojnë pavarësisht nga që kryeministri do që në një mënyrë të ngrejë para qytetarëve në një opinion fals nëpërmjet mediave, nëpërmjet gjëra. Problemi është ky tash që a duhet vi opozita në pushtet? A duhet ta tregoj këtë gjë pjesë lokale? Duhet të ketë disa veprime të forta, shqiptar duan veprime të forta. Ja ndonjë nga veprimet e tjera. Nga veprimet. Po. Unë do të duaj atë po. Po, Eduan. Avokat. Po se në Shqipëri harrohet shumë shpejt. Del skandali gjata harrohet shpejt. Del skandali Tahiri harrohet shpejt. Del kokaina harrohet shpejt. Del rasti Klodi Lalës, fatkeqësia e saj,
sot kishin shëllgatur gazetat që kaluar të kodit zgjedhor dhe gjëra të tjera. Çfarë ndodh? Po ndodh kjo sepse pse pajtohemi ne? Pse harrojmë kështu? Duke qenë ngarkuar, sidomos për fatin e tyre të mirë apo të keq, duke pasur ngjarje dhe ndodhi sa kalojmë në fundin e një skandali. E falim të qeveria po çfarë bëjmë? Apo pajtohemi ne? Jo. Sa kalojmë në fundin e trajtimit të një skandali, nuk kalon gjatë dhe zonë me një skandal të ri. Që të thonë, s'kemi se si të meremi me një gjonë që quat e vjetër, duke shenë se kemi të rrim e zbardhur sot. Ashtë i për, sidomos po të marim edhe video në skandalit. Zotë të paqetër. Nuk video skandalit e nuk bërë fjallë për të rëzuar të verin. Problemi është që të ndalët arroganca e komunistin dhe problemeve që nge opozita. Sepse nemi atë që ta shumë, ndonjë skandale dhe... Dakor. Zoni Bashta thot që, tha dje që ne jemi, jo vetëm si opozit, po gjithë shqiptarë. Të shqip, përderi sa Zoni Bashta i intereson mendimi çdo shqiptari, si nuk i intereson ka mendimi i çdo lloj parti opozitare, për ta mbledhur në tryezë, qoftë me 50 personat, ke një parti e ka 50 personat, pak, pra profesor mendimin e 50 personave. Nuk i intereson mendimi këtyre 50 persona, si i intereson ka mendimi i çdo shqiptarit vetëm, pra ka në sens se në mënyrën e logjike të mënyrës së si nisin gjëra. Megjithatë, në objeksioni i opozitës është që duhet të rrezohet qeveria, nuk është thjesht ne të korrigjojmë kryeministrin. Nuk ka, si do të korrigjojmë kryeministrin. Ne themi që për çdo lloj skandali, ka në dorëheqje ministra, këtu nuk është pirë, çdo gjë nuk ka. Ne dim që morali i të majtës nuk ekziston edhe nuk ata jetojnë së bashku me një farë mënyre ligësia ngrihet në sistem nga e majta. Edhe filozofia e tyre kjo është një ligësia ngritur në sistem. Është kundër rrjedhës së mënyrës jetës së njeriu. Për këtë ne nuk ka nevojë që të shpikim, domethënë mjafton që ne të shikojmë dhe të lexojmë kaq. Kështu që pak a shumë kjo ky është realiteti shqiptar. Këtë kanë ngritur realitetin fals para shqiptarëve kanë ngritur. Ja një po të shikosh skandalin të udhëhequr nga Ani Largaci, ose nga Adiram, me gjykatën ndërkombëtare të Hagës. Një njeri që shtrembur shumë dinar, bisa ka dalë ka folur. Një koment apo këtë. Rastin, për të qenë shumë të sinqert, është shumë i dhimbshëm. Sepse ne po të kalojmë nga brenda kufive dhe po diskreditohen deri në Bruxelles. Absolutisht, sepse ndoshta zotin Biba Po Biba është i fundit, është antar i firmës i atij delegacioni. Patjetër, po Biba është kryesori në skandale. E dëgjova teksa po bëhet me mbrojtjen e tij nga Biba në një përgjigje Bib, si i themi ne. Tashi, nuk mund të thuash pse se nxorre në kohë, po nxorre sot. Fakti është aty atë merr me faktin. Nuk e çbën pse ja e kohës, pse në ndodhis. Dhe ajo, themi të sinqertë, është skandaloze. Ke një koment për të sepse... Por, shiko, nuk një ifet këtu morali, zëti Bejdo. Agaci, që do t'i këtë edhe Agaci, në që se do të bëndë e dorheqe, sepse aji e urdhëroj një famurë, zëti Bilo është pjesë e fundit e së një. Niko Pelesi. Sigurisht që unë morali do t'i këtë dhe kjo, do t'i këtë të tre. Pra vetëm këshu funksionon një shtetë demokratik. Këtu nuk ka përshybe, këtu e majnë me dhunë. Pushtetin e qënë plaqë, e qënë si qaketa që veshë. Unë jam i djathët dhe probasës, por përbërinë ti janë të orientuara, më duket se a i si shumë vetë janë të tronitur nga vëpërimit të papërgjeshme dhe të palishme të rrëmës. Po sigurisht, nuk në thotë, problemi e që ne të ngrejmë në pobra, problemi e që ne të ngrejmë një sistem politik, po themin e në tërësi, por këtu ka pjesën e vetë, këti sistemi ka opozita. Pra duhet ngrej një mendim solid dhe një strategji për të qeverisur nëse shqiptarë, ju thjesht për të marrë pushtetin. Pra për të krijuar një trend, për të përmirësuar jetën shqiptare në përmjet instalimit një rendi të ri demokratik. Ne, përderisa nuk kemi instalimin e votës, këtu mbaron çdo gjë, në opozita këtu duhet ndaloj. Këtu i bind gjithë shqiptarët. Me qënë se ne themi që vota e lirë regulon sistemi gjyqësor, vota e lirë regulon tregun e lirë ekonomik. Vota e lirë rregullon çdo gjë, çdo mekanizëm ekonomik vjen në vazhdimuar, e kuptova ti. Kjo është ka kuptuar me njerëz. Ma mbyll këtë intervistë avokat. Çfarë do kemi? Për mendimin tim, Basha duhet të udhëheqë me sezon
protesta. Do të mos jeni orientuar dhe të mos ngjyrën të japin. Absolutisht do të udhëhesh mos është ashtu, ti je diçka. Bashkë me opozitën, të rrjedhësh të përbashkët front kundër së keqes, siç dhe ka bërë dhe me dije më parë, që të zbres në shesh. Përmes protestave. Kini në 17 u hapet trau i ju duk që anë zdobër. Ne, zoti Bedo, mirë që bërë që e preke, ne e kemi... E pashtë të gazeta, ne e kemi përherë... Ne e kemi përherë... Do kemi gjithatë, ne e kemi përherë... Ne e kemi përherë që të bëjmë shkëndijen e parë për sheshin, pas taj ne presim që të ndekin gjithë para. Ne e kemi dhëmë provën që në protest dhe tajë. Të shi edhe trau, zë vëse që... Po unë them që emocioni qytetar nuk mund të përmbahet, sidomos sepse kuksianat aty preken në mënyrë drejt për drejt, jo vetëm thjesht në ekonomi, por edhe në dinjitetin e tyre, sepse ka një lloj veprimi racist. Pra, njerëzit janë aty, kështu duhen parë gjërat. Pra, nëse ne themi që është një racizëm social, që i bëhet një komunitet i caktuar, ndarë, kështu që unë them që ajo nuk do të ketë realizim të saj, qeveria duhet të jetë e din vetë ata çfarë bëjnë, sepse ata po duhet të jetë kujdesshëm, duhet bëj shumë kujdes, sepse mund të jetë fillimi i fundit të qeverisjes së Zotit Rama. Ajo që un kam gjithmonë me rak është pjesa e opozitës. Opozita duhet të ngrihet, nuk duhet të ketë se shiko, leadership i opozitës në njëherë duke sigurisht inferior ndaj filozofisë së Smajtës. Smajtës, sepse vetëm e Majta si e pushtet. Nuk ka janë shqiptarë vetëm të Majtë. Do të bëjnë edhe i përmbledhje për pjesën e taksimit të rrugëve dhe kryesisht rasti konkret që është në datë. Nuk është se dëmton vetëm komunitetin si ata gjajan të dëmtuar, se kemi të bëjmë i qarkë më të varfër. Më të varfër në Shqipëri. Mund të flasim edhe në rajon në Ballkanit. Jo mund Shqipëri po e po. Por dëmtohen interesat geostrategjike, interesat kombëtare, geopolitike, që do të thotë, ne do të shkurtojmë marrëdhëniet, do të kufizojmë marrëdhëniet dhe lëvizjet me vëllezërit tanë, motrat tanë, me Kosovën, e më gjerë. Ajo rrugë nuk duhet dhe nuk duhet të arsuar në asnjë lloj momenti, në asnjë lloj faze, në asnjë lloj dite. Ajo do të mbajtur me se s'bën me buxhetin e shtetit. Ju falenderoj që kisha studio. Kisha shumë dëshirë që të vazhdoni të diskutojmë me juve sepse sinqerisht e pashë. Falenderoj. Falenderoj zoti. Ashtu e po e mbyll me Andi Kukën, thotë edhe unë jam i PD-s, të dalim të gjithë sot në ses për të rrëzuar qeverinë e Edi Rama nga pushteti. Falenderoj të shikues, ju falenderoj për momentin e shikimit të fundit.